Kryeministri i vendit Edi Rama nga konferenca nxitja e kulturës për zhvillim të qëndrueshëm ka deklaruar se qeveria ka rritur borxhin për kulturën, por nuk është asnjëherë mjaft. Rama është shprehur gjithashtu se Bashkimi Evropian ka qasje pozitive ndaj kërkesës sonë. Kryeministri Rama, nga konferenca ministeriale nxitja e kulturës për zhvillim të qëndrueshëm, ka deklaruar se qeveria ka rritur buxhetin për kulturën, por nuk është asnjëherë mjaft. Rama u shpreh gjithashtu se Bashkimi Evropian ka qasje pozitive ndaj kërkesës sonë që në financimet e veta mos të ketë vëmendjen si të ndërtojnë burgje të reja, gjykata, komisariate të reja, policie, por si të sillin pranë njerëzve sot bukurinë të shkuarës, si dhe si të lidhim që sot të ndërtojmë po ato bukuri. Ai u shpreh se duhet të gjejmë rrugë për dialog dhe bashkëpunim me vendet e rajonit për një zhvillim të qëndrueshëm. Un shpeshherë ndeshem në një kritik vulgare që lidhet me programin tonë të rilindjes urbane, i cili në thelb është një program që synon të ringjallë një raport me të bukurën në hapësirën publike, një kritikë sipas cilës ne jemi pa bukë, ju investoni për fasada. Rama theksoi se ka një degradim të pakuptueshëm të raportit me të bukurën dhe se rajoni ynë jeton prej vitesh nën agresionin e të shumtuarës.